Në fakt besoj kishte përdosin inceneratorë. Edhe përdosin inceneratorëve, e cila në fakt ka disa rezultate, janë vjetë disa produkte nga inceneratorët. Inceneratorët kanë quar shumë njerëz Partisë Socialiste pas hekurave të tjerë në hetim. Por ju më thoni, zoti Bardhi dhe grupi i tij, pse nuk ishin në protestën sot me për të solidarizuar me ju? Ajo është zgjedhje e kujdo. Bën atë që mendon. Zgjedhje e kujdo. Sa më takon mua. Po flasim unë jam nën kryetari për themelimin që mendon se presupozohet si një tryezë me 43 njerëz ju kishte ribashkuar. Që qartësohemi pak. Nuk ekziston. A ishte ky pretendimi juaj që ishit bashkë? Që kuptohemi, nuk ekziston koncepti i themelimit. Në këtë moment kanë gjykat lart një çështje në lidhje me Kuvendin e 11 dhjetorit. Që do shqyrtojnë ankimimet dhe besojnë se do t'ju çojnë në hollin e marrjes së vulës apo jo? Do vendoset një moment caktuar. Pra, ka një vendim që kanë marë shumica dërmuse e kuvëndit komtar që ka pas 7627 antarë, morën vendim e thanë, shkarkoj Lulzim Basha, ndryshojmë statutin, bëjmë 1-2-3, nuk e zhjodhën ata Sali Berishën. Nuk e zhjodhën ata Sali Berishën. Pra, gjithë ekzekutivi u zhbë. Dhe këtë vendim nuk e ndanë do të gjukatët. Dhe gjukatët vendim duhet ta marë të mjeshqenë, si regullë, por nuk e bërë, ka fut duart sepse ky është interesi politik. Duhet kishte marrë vendim gjykata lartë brenda një muaji nga 15 maji, thot ligji këtë gjë. 15 maji kanë kaluar 8 muaj tashmë. Jemi në 10 orë, dakor? Për të kuptuar se si funksionon drejtësia e re. Tani, ne kemi organe, ne nuk jemi hajde se janë mbledh ke disa ke zënë një selikë, mbledhë 1000 persona. Ne kemi provuar vot kush jemi ne. Minimumi 14 maj, janë mbi 500.000 vota që janë të koalicionit që drejton të Partitë Demokratike. Pavarësisht se në mënyrë absolutisht antikushtetuese dhe të palishme, ju hoq e drejta, jo nuk ishte të drejt të përfaqësohesh, sigurisht qëllimi ky është, t'ja heqesh përsëri të drejtën, jo se s'kemi ne të drejtës, se kemi e përcaktojmë ne me votë kush është partia. Mirë, por në këtë rast përgjigje juaj është devijancë nga pyetja ime. Jo, një sekond. Mos prezenca e zotit Bardhi dhe grupit të tij që është shumë domethënë se për pozicionimin dhe bashkimin e opozitës sot. Po të mos marr pjesë unë, do të thotë të gjithë ata që më kanë votuar mua dhe kanë ardhur. Do të ishte shumë e diskutueshme mos pjesëmarrja juaj besoj. Edhe një herë, ata që kanë ardhur nga Durrësi për të mbështetur kauzën sot, do të thotë që nuk ka vlerë prezenca aty. Mos prezencën tuaj në protestë. Njësoj siç u kontestua sot mos prezenca e zotit Bardhi dhe jo vetëm.